aksidentet në vendin e punës nuk janë një fenomen i ri në shoqërinë shqiptare. Por, cila është mënyra për t'i minimizuar ato? Dhe cilët janë sektorët më të rrezikuar? Kemi ftuar sot në monitor briefing sajtën aflas kreun e Inspektoriatit të punës, zotin Ardit Kaja. Përshëndetje zoti Kaja. Përshëndetje. Si paraqitet situata lidhur me aksidentet në vendin e punës? Misioni i Inspektoratit të punës është krijimi i kushteve sa më të mira në punë, pa për krijuar një punë sa më të denjë për punëmarrësin. Tërguesi statistikor që ne paraqesim në çdo muaj, që i bëjmë publik, bëjnë qasjen e inspektoratit për sektorët që janë më shumë rrisë në nga pikpamja e pyetjes që bëhet për aksidentet e punës. Mbi bazën e kësaj analize që bëjmë çdo muaj, ne orientojmë fushën dhe sektorët ku duhet inspektuar dhe kryesisht për inspektorët që kanë më shumë rrisë për aksidentet e punës. Në rast se do të referohemi pyetjes për sektorët që janë më shumë rrisë, do të them që sektorët më shumë rrisë për aksidentet e punës janë sektorët që merren me prodhimin dhe shitjen e energjisë elektrike, sektorët minerar, sektorët ndërtim dhe aksidentet që ndodhin në qarkullimin rrugor, që për t'ju shpjeguar këtë, në rast se një punonjës nga rruga nga shtëpia deri në vendin e punës ose e kundërta nga vendi i punës për tek shtëpia ndodh aksident, atëherë ky konsiderohet si aksident në punë. Në rast se do t'ju referohem në shifra të vitit të 9 muajorit parë, pra të janar-shtatorit të vitit 2021 dhe krahasimisht me vitin me periudhën janar-shtator të vitit 2020, kemi një përmirësim të dukshëm dhe një ulje të numrit të punojnë të aksidentuar dhe të aksidente. Nëse në vitin 2020 ne kishim rreth 182 punonjës të aksidentuar, në vitin 2021 për këtë periudhë ne kemi rreth 129 punonjës të aksidentuar. Nëse këto do t'i përkthejmë në sektorët që të sipër përmenda, pra në fushën e prodhimit dhe shpërndarjes së energjisë elektrike, ne kemi rreth 8 aksidente, kemi 8 aksidente me pasojë fatale për pasojë tege, pasojë ndër aksidente më të rënda. Sektori që lidhet direkt, po them me punën konkrete të inspektoratit, është sektori i ndërtimit. Në sektorin e ndërtimit, në vitin 2020, ne kemi pas rreth 10 persona me pasojë vdekje, pa pasojë fatale, dhe për vitin 2021, për këtë periudhë, ne kemi 5 persona me pasojë fatale, pasojë vdekje. Pra kemi një numër të konsiderueshëm të aksidente me këtë pasojë, me pasojë fatale. Kjo vjen si rezultat i orientimit të punës që ne kemi bërë inspektoratit për të inspektuar dhe kontrolluar këtë inspektor të sektorit pa në mënyrë periodike. Zoti Kaja, ju përmendët masat që keni marrë si inspektorat, ndërkohë çfarë masash mund marrin dhe vetë punëdhënësi që të parandalohen ndodhi të tilla, sidomos në sektorët që janë më të rrezikuar që ju përmendët? Atëherë, aksidentet ndodhin për shkak të mungesës së sigurisë dhe kontrollit në punë. Ky është shkaku kryesor. Pra mos krijimi i kushteve të punës së sigurisë në kantier. Inspektorati në misionin e vet ose në punën e vet të përditshme ju a kërkon në mënyrë insistuese të gjithë kompanive që të krijojnë kushte sa më të mira dhe të sigurta punën në kantier të ndërtohet. Për këtë ne kemi ngritur dhe një grup të specializuar inspektorët në drejtorinë qendrore dhe për çdo lloj aksidenti, ne përveç inspektorëve që janë në drejtoritë rajonale ose inspektorët e terrenit që quhen në drejtorinë e inspektoratit, u çojmë për ndihmë ose në ekipin që inspektohet dhe një inspektor nga qendra i cili është i mirë trajnuar dhe ka një njohuri më shumë, po them, ose më të specializuar nga pikpamja e aksidenteve në punë. Dhe informojnë subjektet që të krijojnë sa më shumë pushte dhe rregulla në punë, dhe në rast se subjekti në historik ose në vazhdimësi nuk i krijon ose nuk korrigjon domethënë këto probleme që ne detyrat që ne u lëm, atëherë ne dalim dhe me sanksionet deri në gjobë ose pezullim të aktivitetit të subjektit. Ajo që dua të them është që kjo qasje në kuptimin e numrave apo të shifrave në analizën që bëjmë ka dhënë rezultat dhe kemi një numër siç është sqaruar më parë, domethënë më të ulët në persona që aksidentohen punë. Pra nga 182
për vitin 2020, kemi arritë në numër, në ujë numër 129, por kjo nuk do të thotë që nuk ka punë për të bërë nga Inspektorati, dhe ne po ngrim gjithë kapacitetet, edhe në kuptimin e trajnimit inspektorëve, edhe në informimin e subjekteve, kjo të minimizojmë sa më shumë aksident në punë. Zotë Kaja, ju falenderoj. Falenderoj dhe nga jonë.